Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Këngëtare e njohur shqiptar Albina Kelmendit i ka dhënë fund beqarisë. Ajo është martuar me partnerin e saj Valon Vataj në një ceremoni luksoze të organizuar në një nga restorantet e njohura. Të përnishëm në dasmën e artistes nga Peja, kanë qenë të figura të famshme shqiptare. Në mesin e tyre janë parë familja Munqiqi, Nysreti, Merita si dhe djali i tyre Albatriti, dhe për të performuar, çifti duket se kanë zgjedhur këngëtarin e zhanrit Tallava Ymer Bajramin. Albina është faqur me një tjetër fustan të bardhë, që sa tërhoqi vëmendje me elegancën dhe sharmin. Ceremonia duket të jetë realizuar në mënyrë të veçantë, me dekor dhe një sallë të mahnitshme.